Fondi që udhi Laçani i pari 80 euro. Ja Laçani këtu. Tha kështu tha, do të blej shtëpi, tha, merri marr, tha, të jem vetëm unë TikTok. Si Marr, si tha? Do të blej shtëpi, valla. Merri marr, të jem vetëm unë TikTok. O Klon, Ah, Se di, ngele Është për të diskutuar kjo. Ti 15.000 euro për të marrë e ke marrë. Po e marr. Me qa thu ti? Po, jo, e kam Se fituar tu, valla, e kam fituar tu. Do me thonë, si që ke fol ti me ta në privat, me Semin kam fol një unë, kur i kam këtë bisedë, kur s'kam fol për kanë, E, kur po ti s'kam nuk bën e lës, muhabete. jo, le të qenë kuptoj, po ti se lës rolin tim. Jo, problemi, e di, normal. Që nuk kam kalu vetë unë edhe e ka pa e që unë s'kaloj aty dhe kena bë muhabet me ta. Bravo. Ama di me thonë një gjë që unë që kam unë fol nuk privat gënjeva. me ta ngelit në privat. Dhe Unë nuk problemi gënjeva. që ndrosin, në qofë se unë i tham profesorit shok, unë me profesorin edhe shprehem. Unë edhe e shaj dikan me profesorin. Unë i tham profesorit shkiva filen pjell, po i tham profesorit se e kam shok. Edhe në qofë se ai ty të hap si shok, ti mos ja shit bisedën, në qofë se Jo, ja, keni qit shanë bisedën, vetëm për ja, show, qit unë bisedën se nuk me thot muaj pederast, e nuk me thot muaj që si e jap për Jo, janë prishur pazar këtare, familjen kupton, time djela kam që janë. vetë fëmijët e mi unë. I kam djalin 25 vjeç. Po pra janë prish, po. E, bravo. Nuk të bin gjakun, as të shaj, as të Gjithsesi, këndoj. Do të thonë ti ma dhe ushtar, o, mu. Do të thonë ma ushtar, më shfrytëzon. Deri në pikë funit, do të thonë mund të shahet familja për Laçanin, Laçani kalon aty dhe nuk thot asnjë Po të kishte dhonë prap lek, më tregoj gjë tjetër, të kishte dhonë prap Do lek, as pranoj kishte ma. Jo, tash të Normal që pranoj s'e se ai kishte ishte gati të kishte prapë, po tash s'pranoj më. Sepse ja, e ndjej vetëm shumë fajtor. E ndjej vetëm fajtor, për ne i kam shkruajt i burrit edhe të gjithë, dhe ndjej të gjitha me sa. Një sekond se kemi telefonat shumë serioze. Përshëndetje, si kaluat? O, babalja. O baba, më fala bëj. Përshëndetje bëj Kozakut, Laçanit dhe kush ishte tjetër? Edhe kloni. Kloni. O babali, Fala e bëj gjithë. Çfarë tani, si jeni, si kaluat? Mirë. Ku je o babale Kardeve, ku je? Çuna dhe goca që të bëjnë të fala pa fund. Të fala ju bëj të gjithë, zoti ruaj për kokë të plakës, rëndë në ç'a bën, gjellana vana madhe, se bëti për qash, ka kolegë dhe bam, do bësh këtë gjë vëlla. E drejtë jashtë është. E kuptoni vetë ju. Ah, ç'a po bëni? Jeni mirë jeni jo? Mirë, më mirë. Mirë o babali, mirë vishtryt zoti, inshallah sa ma shpejt live, se jashtë as po. Inshallah del sa më shpejt. Të mos e rruj karin e kohë. O Leoni forte, ku je babu? Me qa e keni o vëlla? E kemi muhabet. Me çaj kemi sa se kena harruar. Qa drimi e u do Kozaku? Hajde pra, hajde pra, ku je tu fut live për bun? Ore u bë baba për herë të dytë kozje, të thashë. E, ore pa jo, qa u bë, don? Ha? Një sekond, ma thuaj prap. Po, ore, u bë. Po, u bë. Edhe kështu, po. Luna Gota, bani ftesë. Unë këtu nuk jam me një që bani, unë nuk jam për me dash gjyqet e miletit. Po në qofë se unë diku i tham shok, klonit shok, edhe unë fol në privat me ta, unë shprehem me klonin, e po mi qiti me sa më vjen natë. Kurse për ma shumë s'di gjë, unë s'kam gjë Unë me ja ta, kita se se e boj vetëm për t'ja qit. Na doli tabelën kjo. valla. No, no, ti ti vetë zemra po, s'ja vlen. Jo, për mu ja vlen shumë. Ja vlen shumë se kam qenë ushtar, ma sha familja mu. Po vetë Në të shpisë i tham them, e, në qofë se ato më gjuhë semi, mi qop 15.000 euro mu, kam frikë se kam ta plagos në një. Bravo. Po Zemo, mi ço mu 20.000 se me rob, si ke dalë me shitap në vdekshin rob. Po Zemo, mi ço mu 20.000 euro me rob shtëpi ta marr shitap. Po, Klon, po, Klon, e thash në kurdis në zakun, që si batësh ti. Fix. O gati të liqohet gjithë është i si puna jote liqat. Gjithë. Ore, ma, I ama jam do të jetojnë, thot Kazaku. Ore, Bravo. babaja pas ka dëgjuar gjithë muhabetin ore. Dhe të shpisë. O ka gjë po bën, pse mos e ngjoj o. Për zotën, unë po ta tham, unë ja tham çdo faqe po, unë ja tham faqe po Kloni, biu që ka nesër. filluar të iki, unë e O, shoku. o, Laçan, një sekond. O, o, më falë, fal. Kloni, Ah, Dale se i paskam Aja të mbaroj, po qa keti, të mbaroj interesi të tash edhe, po thu që më ka paguar seri qa dhe më bete. Po, më ka pagu për të sha, për të shajë profesorin, e kupton ti? Për të shajë gjithë njerëzit vipat e TikTokut. E po mirë që të ka paguar dhe ti ke sharë ti e në mëshirë për të, e kupton, e ke bërë ti gabimi. Po, jo, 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 po Po gabimin qa e ke kam bërë ti, bërë, për të, për të marrë po, që qa hapë ti? Jo, jo, e gabimin e kam bërë unë, po jam i pendur i popit tash i po. Ose, E, ke në dili për jashtë, qa do famë ti e. Lini për Jo, jashtë jo, të s'do bëni famë. këtë kena u dili për live dhe latë natë. Nuk do famë. S'ka qenë, qetësohet ka vëlla. Po i ke po qa Qetësohu, po baba. të Ore, Po, baba, qetësohu, vëlla. Qetësohu, vëlla. Ç'ke Qetësohu ti? shumë. A e ke shok profesorin? E ke shok O, profesorin? i, vëlla, që Ore, qetësohu, vëlla. Va, ti ki nga kjo situatë çuna se mos më takon Jo, nuk Flaçiano E profesori ti ka japi bënë babale, po për zonë babale të ka, a- e ka shok profesorin. Ti ki unë se a kupton nuk më takon. Qetësohu, ç'ke ti, vëlla? Ika o profe, o klon, o Laçian, ika, ju rujt Alo, zotin. është mirë. Jo, Po, jo. Çunat e gocat e babales, komentoni çik të lexojmë emrat. Nuk e di për gjë këto, thua. Ja, shpërndani, Era është këtu, Reni është këtu, Tegu është këtu, Orialdo është këtu, Keti Abiraz. është këtu, Anisa është këtu, Bani Tropojani është këtu, Erdha, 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 erdha. Anisa, I, Reni, Tego. shqipni, shqipni, sharuni për gjanat klon. Ciao, ty zoti, profe. Babale. Natën, Falja mi Ciao. pa babale. Ciao. Fala po jo, sa për gjithë, sa për qa. Emiliano, Marlinto është, të gjithë janë këtu. Më ngoj, më ngoj shumë veta, profesor, nuk janë gjithë, po nejse, varin do, kaj. do më marrësh pra për 10 minuta, më merr dot. Pse? Po. Që t'i organizoj këta. Po të marrët, më nuk e të marrë, po ja 3-4 pamë këtë në telefon. Më Hajde, merr për hajde. 10 minuta fiks. E, mirë, hajde, ciao. Ciao. Edhe që thotë profesor Babale bëri gabim i po nuk ja ktheva, sepse je shoku jot. Po po ta them ty që t'ja thush ti, po gjithsesi inshallah Zoti vjen nga burgu. Ai është shoku jot. Edhe qofse të ka shok do të kishe mbrojt, sepse unë me vërtet jam i penduar që të kam shajt ty, të ty të kam kërku falje. Ke parasysh? Ore, këtë s'po e kuptoj unë që jam këtu, ta kuptoj babalja që është atje. Po po jo, ja falun Babale se Unë tani, ore, unë tani do i çik live me me Semin e do ta pyes për sa gjëra live. Bravo, e live ti edhe Shikojmë çka ka, shikojmë çka ka për të thënë ai, edhe Bravo. pastaj do i pa Ai prapë ai bashkë. e di çfarë do thoj? Jo, më të keqe vllai nuk është kështu. Ta them unë. Nuk e di, ja, Po, po, ja të pse- shikojmë do do Po, hy pse- pak, do pse- ta do pse ta ja ke thuj pak më shkruajtur? ndaj. Jo, jo, thuj pse ja ke shkruajtur. Për çfarë? Arsyeja. Nuk e di, ja tani do ta pyes. Bravo. Edhe Edhe ta thot vetë arsyen. Po çuna i çoni pak live-in Semit, na vi pak në live Semin nëse e Ta ka thot mundësi. vetë arsyen ai. Okej, në rregull don, do hy pak me Semin edhe do vi prap. Okej, këtu jam. Ha, Okej, ciao. ha. Tani më silli pak Semin.